Familjarë dhe përfaqësuesit e personave të zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë shprehen të zhgënjur me qasjen e qeverisë së Kosovës ka shisbardhje së fatit të më të dashurve të tyre. Ata thonë se dakordimi për të pagjeturit në orë nuk do të sjellë rezultate dhe kjo çështje do të vazhdojë të mbetet e pazgjidhur edhe për një kohë mjaft të gjatë. Kryetari i shoqatës zëri prenderve Bajram Çerkini deklaroi se qeveria e Kosovës nuk i ka informuar familjarët e personave të zhdukur se çfarë është diskutuar në takimin e 18 marsit në Ohër. Ne kemi pritur shumë më shumë. Ne kemi propozuar që kjo pikë shumë e dhimbshme kur kërkohen njerëzit e jo as tabela as shtonz po njerëz për të kohën të jetë e veçantë dhe të ketë urgentisht fillon të zbatohet. Megjithatë, asnjë sen i kjort nuk ka dalë as prej këtij tubimi mashtor që kemi pritur. Përgjigjja është shumë e gjymt, përgjigjja është jo adekuate, përgjigjja për ne familjarë nuk është as pak ajo që ka është premtuar. Çka kanë shkruar nuk e dim, çka kanë premtuar, gjymt na kanë premtuar, çka është ka punohet është hala edhe më e keqe se të gjitha me dijet kanë thonë, ndryshi sa kanë qenë atje, ndryshi flitet sot, ndryshi flet sot Andini, ndryshi flet sot edhe kriministi. Çerkini shprehet shumë i pakënaqur me punën e qeverisë së Kosovës për zbardhjen e fatit të të pagjeturve. Na presim që 24 vjet, besoj që do të shkojnë edhe shumë gjenerata e nuk do të rregullohet çështja persona pagjet. Marrveshja, nëse do ndërkombëtar, kem një loj shpresë që të zbatohet, anë që se presëm të zbaton Vučići, që ato le të harran edhe Andini, le të harran edhe kriministi, edhe zavendës kriministi, edhe çdo shqiptar që është në Republikën e Kosovës, le të harran se Vučići nuk ka me zbor fotin e pagjetur, sa të është në qatë poshtë. Mjerisht, as pak knoqën si jem. As pak nuk jem knoqën me komision, e ka koplu punë më të mëdha politike, e këto e kanë lënë, thuja, vetëm kur ju vynë të fletë diçka për personat pa gjetur, asnjë sen konkret s'kanë bërë. E kryetari i Këshillit Koordinues të Familjarëve të Personave të Zhdukur, Ahmet Graçevsi, insiston që afati prej 12 muajsh që të zgjidhet çështja e të zhdukurve, të përfshihet gjithsesi në dakordimin për zbardhjen e fatit të tyre. Problemi ka qenë në që me Serbinë të mirë me vetër është kësaj qështje të personat se zhukë, sepse gjithëherë ka bërë qështje politike, asë njerë qështje homone, dhe prej më të këqia është njerën nga kë projekt do të të është njerën kë aneks, që për ne mund të të që është, që të se thash, për më të këqia është me e mira që mujmë, po shpresoj tash ma se veç është bërë kë plan, kë projekt, besoj që trusnje ka me qenë pak me modhe për dy polet. Ne do të jemi skeptik deri në fund, deri sa të shohim procesin që zgjidhet. Këtu është ai problemi, sepse Serbia nuk është bashkëpunuese e mirë rreth këtyre çështjeve. Ne do të bëjmë presion edhe mbi qeverinë tonë, edhe mbi institucionet ndërkombëtare që kjo çështje duhet patjetër që të hynë që të hynë në proces dhe zgjidhja të bëhet sa më shpejt që është e mundur. Kjo afati 12 muajsh duhet hynë gjithsesi në proces. Patjetër duhet hynë. Se në zësynë atër s'ka zgjidhje. Pika 4 e aneksit të zbatimit për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të dakorduar më 18 mars 2023, në mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, gjatë takimin në Ohër, thotë se palët dakordojnë të miratojnë një çështje me urgjencë deklaratën për personat e zhdukur. Ndryshe, në Kosovë ende nuk dihet se ku ndodhen ishtrat e mbi 1600 personave.